dhe do të ndalemi pak në datën 17-10 ku Serbia mban zgjedhjet parlamentare. Sigurisht që ne do të pritemi që të shohim edhe procesin në Luginën e Preshevës dhe ato deklaratat e cilat kanë ardhur gjatë këtyre ditëve që janë parë edhe si një kërcënim për stacionet policore. Zhvillim një bisedë me kryetarin e Këshillit Nacional të Shqiptarëve në Serbi, Ragmi Mustafa. Përshëndetje zotë Mustafa. Përshëndetje, tashmë jam ish kryetari i Këshillit. Gjithsesi është kënaqësi e veçantë që të bashkëpunojmë ju. Për ne një lloj është. Faleminderit. Faleminderit që jeni këtu për të ndarë besoj ato që ne jemi të interesuar dhe që ka të bëjë pikërisht me klimën. Si po ndikojnë këto zgjedhje të Serbisë? Çfarë impakti dhe çfarë kanë nxjerr në pagë gjatë këtyre ditëve? Dua ta shoh si në kontekstin e maksimizimit të votave të agjentës politike që ata kanë, por edhe tek realiteti i cili është pra që preket dhe që ju e përjetoni. Po, sigurisht, zgjedhjet e shpeshta që mbahen në Republikën e Serbisë, përkatësisht ato që i nxitin vazhdimisht presidenti Vučić, kanë edhe një qëllim në kuptimin e indiferencës së votuesve dhe pjesëmarrjes së votuesve në zgjedhjet parlamentare. Ajo që është e rëndësishme, që tashmë shqiptarët e Luginës së Preshevës do të kenë dy lista për të cilat do të garojnë. Në njërin listë është Alternativa Demokratike Shqiptare Lugina e Bashkuar, që përfaqësohet nga kryetari i komunës së Preshevës dhe Savenci i tij, ndërkaq është edhe një listë tjetër, Beteja e shqiptarëve të Luginës, Beteja politike e shqiptarëve të Luginës, Shaip Kamberi, i cili deri më tash ka vështruar funksionin e deputetit në parlamentin e Serbisë, e me që rast rreth ti janë mbledhur përveç partisë për veprim demokratik, të cilin ai është kryetari i së cilës është, mbështetë edhe Partia Demokratike Shqiptare, Lëvizja Progresit Demokratik, Unioni Demokratik Shqiptar dhe Alternativa për Luginë. Pra, gjitha këto subjekte politike, 5 subjekte politike, janë bërë bashkë me Zotin Kamberi, për të vazhduar një betejë të cilën e konsideroj në raport me Republikën e Serbisë kundër diskriminimit, mos dorëzimit dhe mos nënshtrimit ndaj shtetit të Serbisë, përkatësisht presidentit Vučić, duke kërkuar në vazhdimësi që drejtat e shqiptarëve të Luginës së Preshevës të jenë në agjendën jo vetëm politike të Serbisë, por edhe në agjendën të rajonale për të realizuar atë çfarë mund të realizojë për të tjerët në rajon. A ka situata reale që mund të përshkallëzojnë ose mund të sjellin një lloj problematike si pasojë e këtyre proceseve që po zhvillojnë atje me fushatën, me deklaratat dhe me zgjedhjet? Po, sigurisht, njëra nga temat e paqetërsueshme, le të them, pamohueshme që është gjatë fushatës që është duke ndodhur në Republikën e Serbisë, në Beograd, mbetet kryefjala Zoti Kurti, kryeministri i Republikës së Kosovës, dhe mbetet Kosova njëra nga temat kryesore në diskutimet publike që bëhen me subjekteve garuese, por që ka një qasje kriminalizuese ndaj shqiptarëve, në përgjithësi në veçantin ndaj shqiptarëve në Luginë dhe shqiptarëve në Kosovë, e madje qasje atil e një të djathe ekstreme e cila po promovon në Beograd, sigurisht po nxit edhe pasiguri edhe të pakica tjera, por edhe të shqiptarët e Luginës. Patur parasysh se tashmë edhe vetë ministri Gashish, ministri i policisë, i cili para praktikisht ka qenë të shefi i inteligjencës, ka para lajmëruar edhe hapjen e disa shtabeve, përkasis edhe në shtabi tjetër policor në Luginën e Preshevës, përkasis në Preshevë, si pretekst që ka të bëj me migracionin, përkatësisht migracionin ilegal që vijen nga Macedonia Verit. Me gjitha të patur parasysh që në vazhdimësi shqiptarët e Luginës e Preshevës janë ankuar dhe kanë kërkuar që të largohen forcat ekstra të forcat të tepërta në Luginë të Preshevës, pasi që dihet që në vijën kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, ku gjindet Preshevë, Vjenusë, Medvedja, janë 48 minibaza, nga të cilat 20 janë të zhandarmerisë, do më thonë njësitit special antiterrorist, dhe 28 të tjera janë minibazat të ushtrisë rregullt, të cilat monitorojnë të çfarë po ndodhë në ish zonën toksore të sigurisë, e aq më tepër që më pas është edhe baza ushtarake i jug, baza Cekutinit, e krejt më larg, diku në 120 km më larg, është edhe qendra
për intervenime humanitare ruse, e që po konsiderojmë që është te militarizuar rajoni për moment. Çfarë solli për lajmërimi i hapjes një shtabi policor në Preshev? Ishte deklaratë e cila erdhi në kuadër të agjendës politike që kanë edhe betejës brendshme, apo realisht vëreni një le të themi angazhim i cili mund çojë drejt kësaj? Ndërkohë, po Albin Kurti, çfarë këshilla është ka dhënë në takimin e fundit që ka që pat? E para nga kjo pyetje e fundit, vetë takimi me zotin Kurti tregon se mbështet zotin Kamberi, mbështet betejën politike shqiptare të Luginës, e cila është me numër 13, mbështet për afrimin përkasisht unitetin e partive politike që vërtet e duan këtë unitet, dhe mbështet një krah politik i cili konsideron që mbron interesat e shqiptarëve të Luginës në mënyrë më të mirë të mundshme. Pra, ndërkaq raporti me kryetarin e komunës së Preshevës dhe zëvendëskryetarin e komunës së Preshevës tashmë janë të ditura, madje zoti Arifi dhe zoti Samiu kanë qenë jo vetëm kritik, po kanë devalvuar në një gjuhë denigruese në raport me Kosovën, për të cilën e kanë kundërshtuar në vazhdimsi gjitha këto parti, sepse konsiderojnë që Kosova mbetet mbështesi më i madh i shqiptarëve të Luginës së Preshevës, jo vetëm si akt moral dhe tradicional që ka pasur në mbështetje shqiptarëve të Luginës së Preshevës, po edhe njëkohësisht me një bazë të jashtëzakonshme në kuptimin e fondit për Luginën e Preshevës, të cilën e ka rritë në 3 milion, duke kriju mekanizma të tjerë për përkujdesin e shqiptarëve të Luginës së Preshevës dhe marrjen në mbrojtje të shqiptarëve të Luginës së Preshevës në raport me diskriminimin strukturor dhe shtetëror të cilin po e përjetojnë. Në anën tjetër, hapja e bazës përkasisht një shtabi policor në Luginën e Preshevës dhe deklaratat e ministrit Martinovic, i cili ditë më parë tha që pasivizimi është krejt normal dhe nuk ka diskriminim dhe shqiptarët Luginës së Preshevës, tregon një qasje shtetërore të mirë koordinuar nga digasterët e ndryshme të qeverisë, të cilët kanë shënjestruar shqiptarët e Luginës së Preshevës, jo vetëm përmes pasivizimit si një ashtu si që ka quajtur edhe Komiteti Helsinkit për dorimin e mjeteve administrative për spashtrim etnik, as më tepër raporti fundit edhe Youth Initiative for Human Rights, të cilët e kanë bërë dhe konstaton po të njëjtën gjë, dhe ka një studim të zonjës Steinmeier, përkatësisht Flora Berati Steinmeier, që e konstaton po të njëjtën gjë, e kombinuar me forcat policore, tregon se edhe më tej shqiptarët e Luginës së Preshevës gjenden në agjendën diskriminuese të Beogradit. Ndërkohë, cilat janë problematikat më të mëdha me cilat përballen shqiptarët në Luginë e Preshevës sot? Po, ato variojnë nga më të ndryshme, madje normalizimi i diskriminimit shpeshherë nga kjo kohë shumë e qatë, shqiptarët e Luginës së Preshevës kanë edhe problem të artikulojnë. Po le të fillojmë para që ka posa del nga rruga të shef ushtrinë. Pra ka të bëjë me sigurinë në radhë të parë, ka të bëjë me edukimin në radhë të ditë, edhe më tej nuk ka tekste mësimore për shkollat e mesme, ka të bëjë me përdorimin e gjuhës në institucionet publike në nivel lokal, të cilët janë të detyruar që ta përdorin edhe gjuhën shqipe, e që nuk e përdorin, ka të bëjë me mohimin e identitetit, përkatësisht se cili nga politikanë, lider politik, të cilët e përdorin flamurin kombëtar, ballavaqohen me gjykatat dhe prokuroritë në Serbi, ashtu si që më ka ndodhur edhe muet, tashmë kemi një numër të madhë të kryetarëve të bashkive lokale, të cilët janë duke u ballavaquar në gjykata dhe me dënimet të cilat po e nxjerrin këto gjykata, ka të bëjë me mos krijimin e kushteve për zhvillim ekonomik, të cilët kanë qenë premtim, dhe ka të bëjë me mos realizimin e marrëveshjeve të cilët vetë Beogradi, në garancat e bashkisë ndërkombëtare, i kanë nënshkruar me përfaqësuesit politike institucional Luginës së Preshevës. E ato janë marrëveshja kulturit vitit 2001 që ka ndërprerë luftën,
është marrëveshja viti 2009 për ristrukturimin e trupit kurinus dhe integrimin e shqiptarëve në institucione publike, dhe është marrëveshja për gatësisht vendimi i vetë qeverisë për planin 7 pikësh i vitit 2013, ku janë të përcaktuar 7 fusha që duhet të ndërmiren masa urgjente për të relaksuar situatën lugin të Preshevës, e më pas të shivet mundësia edhe e zgjidhjes statusit politiko-juridik të shqiptarëve luginës së Preshevës. Pra, është një mori shkeljesh të cilat janë konstatuar edhe nga Këshilli i Evropës, përkatësisht nga raportet e Këshillit të Evropës, janë konstatuar nga raport progresi i Bashkimit Evropian dhe janë konstatuar nga raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit, të cilët e mbasin nivelin e zbatimit të konventave ndërkombëtare. Po, ndërkohë, përsa i përket pra Departamentit Amerikan që keni patur herë pas here kërkesa për të drejtat, nuk e di cili ka qenë roli i faktorit ndërkombëtar apo është zbeur disi me ngjarjet e tjera cilat kanë ndodhur në veri të Kosovës, a ka vëmendje paralele? Çfarë ka ndodhur? Jo, është më së qartë se ka një kohë të gjatë që faktori ndërkombëtar ka humbur vëmendjen se për luginën e Preshevës, është jashtëzakonisht më i përqendruar tek raporti mes Kosovës dhe Serbisë, madje më pengon kur theksojnë se shqiptarët e luginës së Preshevës janë pengi më i marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Shqiptarët e luginës nuk janë peng i kësaj marrëdhënie, por janë peng i diskriminimit të drejtë për drejtë, strukturore, shtetëror të Republikës së Serbisë ndaj shqiptarëve të luginës së Preshevës, vetëm se janë shqiptarë. Padur këtë parasysh, ka një humbje të kësaj vëmendje, por mos harrojmë, qeveria e Republikës së Kosovës ka financuar, përkatësisht ka mbështetur lider politik të luginës së Preshevës që filloi një fushatë sensibilizuese lobimi dhe avokimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Senat, Kongres dhe Kapit dhe Shtëpinë e Bardhë, dhe gjithashtu ka mbështetur që të ketë edhe një vizitë sensibilizuese dhe të avokimit edhe në Strasburg, përkatësisht në Parlamentin Evropian. Megjithatë, konstatimi qendron që bashkia ndërkombëtare, duke konsideruar që duhet të rregullohet çështja e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë dhe më pas të trajtohen edhe çështje tjera, unë besoj që tashmë, për shembull, çështja e mosnjohjes së diplomave ka përmi tashmë 15 gjenerata të cilat janë diskriminuar dhe nuk i njihen, dhe kalimi i kohës është në favor të diskriminimit dhe jo të zgjidhjes. Më ngacmë ajo që u tha, se më thava që çka liria e fjalës, tek është jetojmë në një kohë ku duket shumë vështirë që realisht mos kesh të drejta ose të jesh kujdesshëm ose bashkëtesa. Unë këtë pyetje e drejtoj edhe në veri të Kosovës kur bëjmë intervista. Atje duket se është e qetë ose nuk perceptohet. Ndërkohë edhe ju e përmendni një gjë të tillë. Vërtet janë kaq të vështira marrëdhëniet ose vërtet duhet të jetë jeta, domethënë, me kujdesin deri në këtë far pike, në çfarë artikulon, në çfarë kërkon, në sjellje në rrugë, në marrëdhënie me fëmijë, në marrëdhënie me çdo ditë në rutinën tonë që ne kemi, jetojmë në liri, jetojmë në demokraci, jetojmë në një situatë që është e paperceptueshme. Po, ja ti jap disa shembuj për të krijuar idenë. Vendimi i qeverisë për të angazhuar të gjithë personelin mjekësor të cilët ishin angazhuar vullnetarisht gjatë pandemis, e kanë zbatuar në të gjitha komunat e Republikës së Serbisë. E vetëm janë një komunë e cilët nuk është duke e zbatuar, është komuna Preshevës. Pse nuk e zbaton? Përkatësisht drejtori i shtëpisë së shëndetit, i cili emërohet nga ministri i shëndetit, publik, pse nuk e zbaton ai vendimin e qeverisë së Serbisë, përkatësisht qeverisë së vetë, sa i përket angazhimit me punë të rregull të gjithë vullnetarëve të cilët gjatë kohës së pandemisë ishin lajmëruar e madje kanë futur veten në rrezik për të ndihmuar të tjerë. Kjo ndodh vetëm se 99% të atyre vullnetarëve të cilët kanë qenë të angazhuar gjatë pandemisë, e që janë vetë vullnetshëm, ka ndërmarë të hapa në Preshev, janë shqiptar. Pra, duke që janë shqiptar, ai nuk peralizon një vendim.
tjetra. Në gjykat, vite më herët, gjykata nga Preshevë është hequr, duke menduar se ka më pak banor dhe duke ju referuar regjistrimit të vitit 2011, dhe tashmë edhe për shkaj kërkesave dhe angazhimit të jashtëzakonshëm të deputetit popullor, zoti Kamberi, edhe më te jemi në një betejë për ta rikthyer gjykatën në Preshevë. Dy zëvendës prokuror të cilët kanë qenë të komunitetit shqiptar nga 5 prokuror të cilët janë të angazhuar për Preshevë Bjanovc janë pensionuar dhe ka tashmë një vit që nuk zëvendësohen e nuk mirën shqiptar. Nga 14 gjykat që janë në gjykatën e Bjanovcit, vetëm 3 janë shqiptar. Pra nuk kemi prokuror, nuk kemi gjykatës, kemi gjithë një më pak polic nga komuniteti shqiptar, kemi më pak në sistemin shëndetësor, e aq më tepër pa qëndrueshmëria financiare edhe ndaj medjave lokale, ka bërë që ato mos të jenë, le të them, megafoni i fuqishëm i cili ka qenë në të kaluarën, e aq më tepër që këtë nuk e realizon as transmetuesi publik i Republikës së Serbisë, e me ligjet e Serbisë është i obliguar që edhe në gjuhën shqipe të ketë program, e ai nuk e ka. Qartë, tani më kompletohet gjitha jo realitet që ne këtu nga ekrani kemi të vështirë ndoshta ta perceptojmë dhe ta shohim. Kështu që faleminderit zot Mustafa që më bashkuat sot në këtë komunikim. Faleminderit për këtë mundësi, faleminderit. Dua t'i drejtojmë gjithë atyre që janë në Shqipëri, që janë nga Lugina Preshevës, që të jenë vëmendshëm që me 17 dhjetorin dielën kur është jashtëzakonisht e rëndësishme, të jenë prezant në Luginë Preshevës, të ushtrojnë drejtën e tyre në mënyrë që të organizohemi e mobilizohemi si komunitet për të pasur zërin tonë të nevojshëm e domosdoshëm edhe në Beograd, për të patur mundësin spaku të sqarimit të një diskriminimi shtetërore strukturor që janë duke përjetuar gjithë shqiptarët e Luginës së Preshevës. Kështu që faleminderit. Faleminderit, besoj të jemi sërish në kontakt. Faleminderit edhe një herë.